Plot 33 vite sot nga ikja e të madhit Lazgush Poradeci, i cili pas la një krimtari e cila ka bërë për vete të gjithë lexuesit pasi ai shquhet për sensibilitetin dhe ëmbëlsinë poetike me të cilën i këndoi Shqipërisë dhe dashurisë. Lazgush Poradeci lindi më 27 dhjetor të vitit 1899 në Pugradec dhe ndroi jetë në 12 nëntor të vitit 1987. Sot ky poet, shumë i njohur, u përkujtua nga qendra kulturore e cila mban edhe emrin e tij, Lazgush Poradeci, kur në sheshin e monumenteve u vendosën buqeta me lule dhe nuk ishte si të mungonte edhe një poezi nga aktoria pogradecare Brunilda Shkurti. Nep ma zemrën që ma more, gjarpërushe pikëlore, më vrapo që ande ma tanë, më qëndronë në zemrë pranë, mi vështrosa lotë më ranë, të fjallone mi nga dalë, të pushtonemi pa fjalë, plot me afsh dhe duf të valë, me atë vetull vetulluar, me atë krahët fluturuar, me atë kështatin gjarpëruar, vetull omoj vetullushe, gjarpër omoj gjarpërushe, flutur omoj fluturushe. Drejtori i Qendrës Kulturore Lazgush Poradeci, zoti Eritan Kamolli, shpreh se është nderi i madh të kujtohen poetët si Lazgushi. Një ceremoni i bukur pritet të ndodhë edhe në ditën e lindjes së poetit. Sot përkujtojmë 33 vjetorin e vdekjes të gjeniut të letrave, të poetin e madh të qytetit tonë dhe jo vetëm të gjithë shqiptarisë, mund të them Lazgush Poradecit. Në këtë situatë të vështirë ne jemi përpjekur që të minimalisht ta përkujtojmë emrin e tij të nderuar duke sjellë një buqet lule, sepse institucioni i qendrës kulturore mban dhe emrin e poetit të madh Lazgush Poradeci. Padyshim që nuk mbarojnë këtu aktivitetet. Ne jemi duke organizuar në sektorin e bibliotekës disa aktivitete për në nder të poetit të madh Lazgush, dhe sigurisht që më pas do të vijë ditëlindja e tij, dhe ne për këtë rast kemi menduar që të bëjmë një aktivitet tepër të veçantë, sikurse e bëmë edhe vjet, dhe këtë vit do të jetë një aktivitet i veçantë në ditëlindjen e të madh Lazgush Poradeci. Është në nderin tonë që të përkujtojnë gjithmonë figura të tilla, aq më tepër figura që na nderojnë, na respektojnë dhe na ngrenë lart emrin e qytetit tonë të bukur Poradecit. Sheshi i monumenteve mban në brendësinë e tij edhe pjesën e stolave në formë libri ku janë poezitë e të madhit Lazgush dhe miku të tij Mitrosh Kuteli.